conferentes, meio para Zoom në këtë hapësirë, ku natyrisht të themi disa gjëra për këtë aspekt dhe për çfarë do vazhdojmë të bëjmë në këtë aspekt, por patjetër që unë do t'i përgjigjem me kënaqësi edhe pyetjeve të tjera, sepse u desh kjo kohë që unë ta kuptoja, ndoshta edhe ju e keni ndjerë, po jam i sigurt që aq sa unë se sa shumë na merr malli për njëri tjetrin apo. Nuk bëjmë dot për njëri tjetrin. Paraprakisht dua ta ritheksoj edhe një herë që është shumë e rëndësishme, megjithëse bezdisshme, që njerëzit të mos e harrojnë që virusi nuk ka ikur, sepse po të kishte ikur, do ta kishin deklaruar ata që janë shumë më të zotë, shumë më të zhvilluar, shumë më të ditur, shumë më të pasur se ne, që vazhdojnë të jenë të mbyllur dhe të përjetojnë situata realisht vështira, traumatike ose post-traumatike, që nga Shtetet Bashkuara deri në Francë, në Britaninë e Madhe, ku së fundmi u vu detyrimi për të karantinuar 14 ditë çdo që hyn në Britaninë e Madhe. Pra virusi është këtu. Edhe në kushtet kur ne kemi normalizuar plotësisht lëvizjen edhe jetën nga hipamja e lirive, është e qartë që gjithë përgjegjësia tani nuk është vetëm e jona si qeveri apo institucioneve që ushtrojnë kontrollet, por është e përbashkët me çdo qytetar, me çdo individ, me çdo familje. Sepse është natyrshme që të kuptohet që nuk do të kontrollohet populli i gjithë në jetën e tij të përditshme me policë, me ushtarë, me inspektor, në kushtet kur çdo njëri mund të bëjë një gabim. Dhe duhet parandaluar që ta bëjë gabimin. Prandaj këtë parandalim do ta bëjmë secili duke mos e neglizhuar, duke mos e përqeshur, duke mos thënë hajtës më zëmua, sepse nuk e dim. Nuk e dim. Këtë po diskutonim dhe me mjekët tani që hyjmë aty. Vala e dytë thuhet se do vi një vale e dytë, thuhet se mund të vi në vjesht me të gjithë viruset që shoqërojnë hyrjen e dimrit. Mund të vi, mund mos vi, nuk dim çfarë impakti do të ketë në këtë pikpamje fluksi i madh i turistëve. Kështu që duhet jemi gati dhe ne vazhdojmë të përgatitemi. Kjo strukturë është një shembull kuptim plot i kësaj përgatitje të përgjithshme, për cilën ministria mund të shtojë edhe elementë tjerë. Jam shumë mirënjohës atyre që mundësuan realizimin në kohë rekord. U realizua nga i pamja e punimeve brenda një muaj dhe pastaj u përdor koha tjetër për të bërë gjithë pajisjen. Ka dhe disa pajisjet fundit që duhen vendosur dhe praktikisht është gati për të qenë pjesë e frontit të përballjes në rast se do të na duhet të përballemi me flukse që do të kalojnë kapacitetet e spitaleve që kemi aktualisht dispozicion për luftën kundër Covidit. Vjen shumë mirë që edhe në këtë situatë shumë të vështirë për gjithë, përsëri u gjendën njerëz, u gjendën si përmarje që patën zemrën e madhe dhe patën dëshirën dhe u angazhuan për një përgjegjshmëri
sociale, duke i dhënë këtë kontribut kaq të rëndësishëm shëndetësisë shqiptare në këtë situatë. Dhe fundit që kam është ajo që e kam thënë, e kam shkruar, e ja u thash dhe mjekëve, më vjen shumë mirë ndër të tjera që mjekët dhe infermierët morën një hak, morën një hak pas 30 vjetësh të vendosur në shënjestër me sharje, me balt, deri dhe me goditje fizike në ushtrimet e tyre së tyre, si një tërsi, si një kategori e zhytur në pislëk edhe në korupcion që të lëtë vdesësh rrugëve po nuk pagove. Morë një hak të madh dhe shpresoj dhe duhet besoj që të paktën shumica dërmuese shqiptarëve nuk do ta harrojnë. Nuk do ta harrojnë çfarë mjekët dhe infermierët kanë bërë në këto kushte, sepse ka qenë vërtet heroike ajo që kanë bërë dhe profesionalizmi me cilën e kanë bërë. Nuk kemi pasur asnjë humbje jete ndër bluzat e bardha, shpresoj që të mos kemi, ndërkohë që edhe vendet më të zhvilluara kanë humbur deri me qindra mjek dhe infermier. Nuk kemi pasur asnjë braktisje detyrës siç ka pasur në thuajse të gjitha vendet e tjera, ku mjek dhe infermierë të caktuar kanë thënë jo, ne nuk mund të rrim në këto kushte dhe nuk mund të vazhdojmë ta bëjmë këtë betejë etj. Normale, humane, por braktisje detyrës. Kemi pasur një super skuadër të angazhuar ditë natë, ju e keni dëshmuar edhe kjo është fakt. Që do thotë që pyll pa dera nuk ka, por në të gjithë kategoritë derrat nuk bëjnë rregullin, por bëjnë përjashtimin. Edhe mes politikanëve nuk janë të gjithë njësoj, edhe mes mjekëve nuk janë të gjithë njësoj, edhe mes jush nuk janë të gjithë njësoj, e kështu me radhë. Dhe duke folur për bluzat e bardha, sigurisht që ku ka zë së shpagjë, si thot populli, lidhur me problematikën e rryshfetit edhe të shkeljeve të etikës profesionit të mjekut dhe të infermierit, por ama, unë e kam thënë gjithmonë dhe e përsëris sot, pa diskutim që askush në këtë vend nuk lihet pa trajtim edhe pa kurim, aq më tepër të lihet vdesi për lek në spital. Kjo është e pavërtet. Është e pavërtet. Dhe besoj që ky bilanc i kësaj situate është një bilanc që do ta bëj krenar të gjithëve. Do ta bëj krenar të gjithëve. Unë jam shumë krenar për mënyrën se si ne kemi përballuar së bashku këtë sfidë kaq ekstreme, globale, që gjunjëzoi shtete shumë më të fuqishme, shumë më të ditura, shumë zhvilluar se ne. E kemi përballuar me modestinë e vetdijes që kemi kufizimet tona dhe për këtë duhet të marrim masa më shpejt se të tjerët, duhet të marrim masa nga njëherë edhe më ekstreme se shumë të tjerë, se të përndryshe do të gjëndëshim në situata për cilat sot do të ishim duke vajtuar, nuk do ishim duke u ankuar pse e bëm këtë, siç shumë kush thot, po pse për kaq gjë ne u desh të mbyllëm. Jo, ne u mbyllëm dhe prandaj dolëm deri tani me kaq gjë. Por në të gjitha aspektet bilanci është pozitiv për sa i përket shëndetit, sigurisht mbetet sfida e madhe e adresimit të pasojave që kjo luftë ka lënë në ekonominë e familjeve edhe në ekonominë kombëtare, dhe edhe për këtë unë ja them me bindje që ne jemi gati edhe hap pas hapi ne do i adresojmë të pasoja për te i çfarë thuhet, për te i të vërtetës thjesht se asgjë nuk është perfekte, nuk është patmeta. Ne do të
arrim të rezistojmë mirë, rezistojmë deri në fundin e këtij katërmujori të dytë të vitit. Katërmujorin e tretë do të fillojmë të shohim rikthimin e parametrave të ekonomisë dhe do të marrim vrull, po themi, për të bërë një kërcim përtej gjithë këtyre pasojave në vitin 2021, ku ne presim rikthimin e plot të parametrave dhe jo vetëm kaq, por edhe më shumë se kaq. Megjithatë, këto janë gjitha për të diskutuar në vijim dhe për të parë në vijim dhe për të verifikuar në vijim. Po ja fjalë ministres për të thënë disa gjëra më rëndësi lidhur me ku jemi dhe çfarë ne po përgatitemi dhe pastaj sigurisht për të përgjigjur ju. Faleminderit kryeministër. Lejoni të bëj një përmbledhje të planit tonë të veprimit, të pikave të tij kryesore në raport me përgjigjen ndaj epidemisë COVID në vendin tonë, duke theksuar faktin që ne ende përballemi me këtë epidemi, ende COVID është prezent dhe ka dy nivele të riskut të cilat ne masim. Riskun neto është risku i cili praktikisht evidentohet nga vlerësimi i situatës dyavore në nga ekspertët për katës dhe një risk potencial i cili vlerësohet në mënyrë dinamike nëpërmjet parashikimeve matematikore dhe parashikimeve epidemiologjike në raport me strategjinë tonë të rihapjes. Ju e dini që prej datës 1 qershor tashmë të gjitha bizneset janë të rihapura me shumë pak kufizime në ato që konsiderohen me risk shumë të lartë. Janë vendosur të gjitha protokollet e sigurisë, qoftë protokollet e sigurisë në kodin e kuq dhe ato në kodin portokall dhe jeshil për të gjitha aktivitetet të cilat tashmë janë të gjitha të lejuara. Nga ana tjetër, sistemi shëndetësor prej datës 18 maj vijon i përgjigje të gjithë shërbimeve, qoftë për sa i përket atyre urgjente që nuk kanë dalur asnjëherë së shërbimeve.